situata asta. Dumnezeu. Se pësështë të vej loje, në të kretojët në të formë. Në të ashtë i poshë. Në orientojë. Kam diskutuar. Pam. Kjo, ka da një slonë në kjo. Dhe është vërtet në zërë. Në kjeti kredit. Kjo serio. E, shiko. Ja, si të më thuash mua, misa aktoria. Dersa ato kanë dalë mise, jepja ti kuj që nuk kanë dalë. Do me thënë, pa duhet dalë, do me thënë, sa skema duhet të dalin, dhe sa skema duhet të shënë një stroj. Më kuptan? Julia dhe Jetmir, vendosni mikrofonat. Qysha, unë e kam një. E kemi. Në s'ka për një kashë. E kemi zërgjën shumë të ullët, s'kemi vokal. Po ku e keti? O t'i shokë, o shokë Loni. Po që ke e këtu? Në do pas e kapë të kështë dhe rjotje. Nëjse, në në në. Kisha ati, kisha te ajo, te orientimin që i bë, sepse ngrijet njëri, e automatikisht i gjithë të tjerë të mbështesi. Më rëdo, plasë për si siguroj në votë ati. Jo pësë kush, të dhe si ju për që, se së detaj. Pa më më mirë, të po. Si a shumë në grupë. O jetë mirë, ti e vërë që më shumë dërua të bëjë rafshë. E kam parë. A ke parë për? Voj që pa më linë në dyshime, thash po kjo thash unë ome. Se e pash një moment, thash ore më matë. Po atë të titullin pëse e mora? Po. E se i ke impresionuar të jatë nga lejtë i fondë. Na, pra një fondë. Ajo, parahitja jo të dinje toze i stepi. Po a bëj rafshu me njerë, më letë kësoj. E që si them letë kësoj. Letë me ndonjë që janë mirë. Miru a bëj në fanë. Edhe ajo, e guftan? Po, te qan kokën dhe kjo më një dhe tyra. Jo. Mua më vjen mi që ti erdhe, sepse të pagë ty të një, përvesi se ka nevoj 30 ditë me ty unë për të mërë. Shra. Ti i bjande, unë i bje këte, i bjande. Normal e drejtë. Një, si është si volejbol, e guftan? Njëri e ngrej, njëri e zhytë. Normal. Po, ko të tako opi mi kafe në mëgjezit jemi në regullë, e rëton jemi i marrë vërse. Aj, sa për të shpërbëj që i këtë unitetin, Po si normali se janë në grupë më të keqë, në janë shokë, ta kanë në jashtë si shokë. Kanë në me dhe në janë shokë edhe jashtë. Ne ndoshta mundet. Qa mundet më? Në meritoni o me uanë shokë, me bardhë në shokë, me... E e glën kapu, no? Me kapu, me e vërtetë. E ka shokë që. E vërtetë është. Po. Po, Juli. Këtë të trejtë. Po s'ke parë në një tentativ shumë në njëri që më kishë bë një banane këtu. Dhurat të koka, apo jo? Nuk e di farë. Jo? Me të muaj e shtivu. Kena një amendësim shumë, apo? Jo. Oke. Se di farë. Edhe... Po të qenë se ka një grupë, dhe lozi në grupë. Maj njëri tjetër, me kupton si është ajo... Edhe, afer një një tronë ditë farë, dhe përse. Afer një një tronë ditë farë. Se lesh që kojnë të me që bënë rigjit ditën në atër. Po, po. Dhe në tajmë vendar i këtu. 5 minuta, kaq. Mbaroj për sot në të vjetë. Jepi gas. Ma dhe mirë, që jemi nësë. Shëndes. Gjithashtu. Me shumë dashuri. Në atëm. Kushë të rëbua?